Surja El Inshikak. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë më shirëshmit, më shirë plotit. Kur të qahet qielli, duke dëgjuar me bindje e nënshtrim Zotin e vet, ashtu si që ka për detyr, kur të shtrihet toka në gjërsinë e saj, e të nxjerr çfarë ka brenda e të çlirohet. Duke dëgjuar me bindje e nënshtrim Zotin e saj, ashtu siç e ka për detyr. Atëherë, ti o njeri që bën përpjekje të mëdha për t'u afruar te Zoti yt, do ta gjesh shpërblimin e përpjekjeve të tua. Për sa i përket atij të cilit do t'i jepet libri i vet nga e djathta, atij do t'i bëhet një llogari e lehtë dhe do të kthehet te familja e vet i gëzuar. E përsa i përket ati të cilit do t'i jepet libri i vet nga pas shpine, ai do t'lutet për t'u asgjësuar dhe do t'flaket në një zjarr të ndezur fort. Ai jeton të i gëzuar në familjen e vet. Ai vërtet mendonte se nuk kishte për t'u ringjallur, por jo, sepse Zoti i tij e ka pasur gjithnjë në vëzhgim atë. Betohem në kuqëllimin e muzgut, në natën e në çfarë mbulon ajo me errësirën e saj, edhe në hënën e plot, se ju me siguri do të kaloni gjendje pas gjendjeje. Atëherë, çfarë kanë ata që nuk besojnë? Përse, kur u lexohet Kurani, nuk përulen? Në të vërtetë, mohuesit përgënjeshtrojnë shpalljet e Zotit, por Allahu e di më së miri ata që ata e mbajnë fshehur në gjokset e tyre. Lajmëroi ata për një dënim të dhëmshëm, përveç atyre që besojnë e bëjnë vepra të mira të cilat do të kenë shpërblim të pandër prerë.